Ky emision mundësohet nga Hotel Golden Palace, butik Anoe dhe moda greke. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në puntatën e rallës të StarTrend. Sot do të flasim për gjërat e bukura. Do të flasim për filmin më të ri që shfaqet në të gjitha kinemat. Është filmi Aleksandër nga Ardit Sadiku. Por, për të folur më tepër, për të na nxjerr pak nga ato sekretet nga filmi Aleksandër, kemi menaxherën e produksionit Irena Bakalli. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Sot do të flasim për gjërat bukura, siç thash edhe në fillim. Do të flasim që nga nisja, që nga gjeneza e filmit Aleksandër. Pse pikërisht ky emër? Po, është krejt e thjesht. Aleksandër është emri i nuk mund personazhit, po themi, ose personit, më mirë me thanë, që ishte pjesë ideatori, promotori dhe elementi kryesor në grupin për 18 vjet, të cilët para 33 vitesh ndërmorën atë veprimin e çmendur për kohën dhe tepër të rrezikshëm për jetën e gjithë secilit, grabitjen e një anije luftarake në liçenin e Shkodrës dhe kalimin e kufinit me anije luftarake. Do të flasim më tepër pastaj rreth idejës së filmit, realizimit të saj, por që nga fillimi, pse lindi ideja për të realizuar këtë film me këtë tematik? Atëherë, filmi, siç e dim, filmi është pjesë e artit vizual dhe qëllimi i ti, i një filmi pra, është që nëpërmjet një historie të vërtet, ose jo të vërtet, sepse ka edhe fiction, të përcjell tek teleshikusi, tek pjesa tjetër pra e shoqërisë, të përcjell emocione, ndjesi, ide, mesazhe të ndryshme. Dhe mendoj që ky është qëllimi i çdo filmi. Dhe Ardit Sadiku, regjizori i filmit gjithashtu, ka pat njëjtën ide pra. A i ka dëgjuar rreth shumë nështa historive që ka ndonë në kohën e periullës fundit të regjimit të komunizmit në Shqipëri. Dhe kjo ngjarje, pra grabitja një anije luftarake, e ka impresionu në mënyrë të veçantë. Ka qenë një ngjarje bazuar në jetën e vërtetë, në jetën reale, pra një ngjarje reale, apo ka dhe pak fiction e të? Atëherë ngjarja është komplet reale dhe unë e di mirë këtë gjë, sepse unë i përkas ati brezi që e kemi përjetu nga largë, duke qenë edhe pjese qytetit prej Shkodrët. Kur ka ndodhur kjo ngjarje, dhe më thanë, është marrë vesh në gjithë Shkodrën dhe jo vetëm, dhe ka ba buj shumë të madhe. Pra, ky film është i komplet i bazum në një ngjarje reale. Dhe për këtë, unë mendoj, pra në jashtë edhe film dokumentar, quhet film dokumentar, personat në film janë personat real, që kanë qenë pjesë e grupit, dhe mendoj që kjo i arrit edhe më tepër vlerën një historie reale të interpretume dhe të përcjellun edhe njëherë mas 33 vitesh nga personat real. Sigurisht ka ndonjë figurë aty që nuk është reale, një aktor, por pjesa tjetër është komplet reale. Po ishte vështirë që të gjenit personat real të historisë, ta bazonit tamam atë film në ngjarje të vërtet, ta realizonit edhe një herë, ashtu si para shumë vitesh. Atëherë, sigurisht ideatori, pra regjizori, Arditi, ka marrë për sipër dhe ka realizu këtë pjesën e bindjes, po themi, të marrë pjesë për realizimin e filmit të Aleksandrit, Aleksandër Gruc, i cili aktualisht që më shumë se 30 vite, pra që jeton në Amerikë me familjen, qysh prej asaj kohë, edhe personazheve të tjera. Arditi ka kontaktu direkt, ka lanë argumentat e ti dhe ja ka arrit, ja ka dalë që ti bindë që është një gjë e mirë realizimi i këti filmi dokumentar
sigurisht me ndihmën dhe me pjesëmarrjen e tyre. Si ishte përshtypja tyre e parë pasi e dëgjuan mendimin e regjisorit? Po mendoj, unë nuk kam qenë prezent, sepse duke qenë se Aleksandri banon në Amerikë, ka qenë regjisori atje dhe ka kontaktuar në familje pra. Por me sa kam dëgjuar nga diskutimet që kina bërë mrapa dhe që më duket krejt normale, në fillim njeriu heziton, domethënë I duket diçka e vështirë, diçka e pamundur, diçka e rëndë, sepse në këtë histori përveç shumë problematikave të tjera, familja e Aleksandrit ka humbur vajzën 5 vjeçë, pra është një kthim mrapa që mbart me vete për jetime të rama. Mm-hmm. Dhe do të është krejt normale që fillimi mund ka kanë pak hezitim, por si që shifni filmi është këtu. Për rasti juaj, cili ishte momenti parë që ju dha ideja menaxhimit të produksionit, sepse është një rol shumë I rëndësishëm në realizimin e një filmi? Atëherë, unë pjesa jeme përgjithsisë, më lënë pjesën e regjistrimeve, gjirimeve pra, në Shqipëri dhe në Malzi, sepse, si që dim, filmi është realizu në tre kontinente, një pjesë e filmit është realizu në Amerikë, një pjesë është realizu në Australi dhe një pjesë është realizu në Europë. Në Europë është realizu në Shqipëri dhe në Malzi. Dhe pjesa jeme e përgjithsisë dhe bashkëpunimit qëndron pikërisht në pjesën Shqipëri dhe Malizi. Ishte vështirë që të realizoni në këto tre kontinente? Sepse nuk janë afër, themi të vërtetën. Nuk janë afër, kërkojnë kohë, siç kanë marrë gjithatë kosto, përpjekje, kontakte, etj. Kështu që po tjetër, realizimi një filmi nuk është I lehtë, por të paktën kur në fund filmi rezulton I suksesshëm dhe sidomos pranohet edhe për të përfaqësuar Shqipërinë në Oscar, mendoj që ja kanë vlerë sakrificat e secilit që ka marrë pjesë në të. A mund të na tregoni ndonjë moment të veçantë gjatë realizimit të filmit, ndonjë moment funny, ndonjë moment që s'do ta harroni asnjë herë? Atëherë, si që thash, unë kam kene përfshime në gjërimet e filmit në Shqipëri edhe në Malzi dhe për gjithë periudhën, dhe më thanë, dita e punës fillote në mjesë dhe marrote në darkë, kishte shumë zbavitje më rëndë, kishte shumë emocione më rëndë, vetë ngjarja duke pas shumë elemente edhe dramatik, dhe më thanë, u krijote një lloj emocionalisht ne kaloshim nga gjendje të gëzume në gjendje shumë trishtume, sepse Aleksandri sidomos I përcjellte të këtë gjendje në mënyrë shumë të natyrshme, edhe të sinqert, edhe ne ishim pjesë e këtyne përjetimeve. Ka shumë episode gjatë gjërimeve që të bëjnë janë edhe që të zbavisin, dhe më thanë, sepse kuptohet ka pjesë që do përsriten nga 2-3 herë, nga të rohen fjallët e kështu. Po për shembull, një nër pjesë të bukura ishte kur ne ishim në Shnjin, ishim në atë periull duke kërku anijen luftarake për të realizu gjërimet edhe në te, edhe ishim në Shnjin me Sandrin edhe me Arditin, edhe masi kryjmë punë aty, bëjmë ato bisedat edhe kontaktet e duhura, vendosëm me shku me ula në detë. Aleksandri kishte shumë vite, pa ula dhe ishte ëndra ati, dhe ne e thamë dhe ta realizojmë. Edhe u nisëm, por bëjmë edhe një gjatë tjetër, me që ishim me makinë të male, sepse unë kam ba shumë gjana, dhe më thanë, mërëna realizimit filmit. Vende vende edhe shoferin. Ashtu. Edhe me makinë të malle, që është kështu 4x4, e kështu, jena fut nga Shnjini dhe kena do në Velipoj Korona Hellun. Edhe aty të Rona Hellun, bile në u blokune pak gomat, se Rona ishte shumë e thellë, po me pak përpjekje edhe bashkëpunim si grup që ishim e të kalum. Edhe mandej mos e erdhem në pjesën e rriollit, unë nalëm edhe bëm plazh, Aleksandri ishte një fëmijë lumtur në midis detit, siç e sollët dhe njëherë një pjesë para shumë viteve. Është një pjesë bilellët e filmit që ai është në det duke u la, edhe ai është një person komplet I sinqert në atë emocionin që përsjell. Dhe njeriu e ndjen atë sinqeritetin në emocionin e tij. Kjo ishte një gjë e bukur, një ditë e bukur, domethënë. Që u kryo edhe puna, edhe pjesa e zbavitjes. Arktimit,
Mana e ka kështu batuta, gjanat vogla që... Për shembull tani a luftarake në Durrës, se mandej përfundum në Durrës me e gjetë, u detyru Sandri që ta përsëritë një 4-5 herat pjesën duke ullë për shkallash poshtë ku janë makinerit edhe motorat e anijes për me spjegu pjesën e defektit të anijes që I kanë ullë realisht kur kanë kanë me disliqenit dhe po kanë momenti maj fështirë aty. Nërko që ai po ullëte e përsëritë vazhdimisht atë që ishte banë gjithë shka uje, vajnë e për tokë dhe për vejtësha me kujdes, mi po të e thonë 3 herë, 4 herë, Njëherë tha, nuk tha uj e vaj, po tha ufull e vaj, se ishte edhe kohë drejke, duke në kishte marrë unja. Dhe me tha, janë kësho batutash që nëllin prej lolljes edhe prej përsëritjes vazhdueshme të teksteve. Jo se kishte tekstet para përgatitona, por gjithsesi. Pra nuk ishte një skenar të përgatitur, ishen thjesht? I përgatitur në kokën pjesa e pytjes ose e ngacmimit pra. Sepse filmi, po ta shofim, është nuk ka një dialog, dhe më thanë, fletë gjithmonë një person dhe të regonë. Sigurisht dialogu ka kënë gjatë realizimit, por ideja është që njeni krahi dialogut, që është regjizori, me pytjet e veta, pra nuk është I pasqyrum në regjistrim. Në film, po. Në film, është vetëm përgjigja. Kështu që skenar nuk ka pas, thjesht ideja ka kënë, ideja skenarit, pra është një dhej veçant, pra po thonë, skenari, që regjizori ngacmon me pytje, me situata, personajin që këtë flasë dhe të tregoj të rikthej skenen edhe I herë si që ka nëllë. Kjo ka kënë paka shumë forma se si është realizu. Të ndalim I pak të bashkëpunimi me regjizorin, si ka qenë regjizori me leti quaj aktor të filmit, por edhe me ju? Atëherë, Arditi është spari... Shokë jemi, ne kemi miqësit për bashkë, që dalim nërmale bashkë edhe në natyrë. Dhe këshu si rastisht, si më thanë, u kryu edhe mundësia jeme për më ba pjesë e gjërimeve të këti filmi në pjesën Shqipëri Malizi. Që që këtë nuk thonë që rastësia mërët I botës. Kështu që duke pas një background shoqënor, sigurisht kjo vetëm ka ndiku pozitivisht në ecurinë e raporteve të punës edhe bashkëpunimit. Arditi është I person që din të nxjerrin më të miren prej personajit, prej personit, prej aktorit, prej bashkëpunëtorit. Dhe kjo është një aftësi që duhet ta kesh kur ke punë me njerëz. Po ndo një anë negative të Arditit, do t'a themi? Po do t'a thoshim, po me thanë drejtën drejtë është nuk kam zbulu gjo, kur t'a zbuloj? Po roli Aleksandrit në film, të rego pak më tepër, si është Aleksandrit, cili është roli ti, si përshkruhet ai tek njerëzit, të gjitha ato që e shohin? Atëherë, Aleksandri në film është Aleksandri real. Dhe në këtë aspekt, unë mendoj që kjo është veçantia e filmit dokumentar. Aja është vetë personi, dhe më thanë. Thjeshtë, në përmjet këti filmi, Aleksandri është këthy në kohë, në përmjet tërgimit të historisë jetës e ti, dhe më thanë, është këthy 30 vjetë mrapa. Por është I njajti, aja nuk ka lujtë rola aty. Aja ashtu është, ashtu ka kenë, dhe më thanë. Sigurisht, pjesa e rej, të kaj është një përjetimi dytë, që aje silë të shumë gjallë, me thanë drejten, edhe e bate përmen njërë krejtë natyrshme, sepse Aleksandri nuk është një aktor, Aleksandri është një person I thjesht, por me dhuntin për të përcjell njërë shumë të fort, emocionet, edhe shumë I vërtejtë si personë. Shumë pozitiv, shumë I vërtejt. Që kur ka filluar të realizohet si film? Që nga ideja, që nga momenti që ka thënë regjizori, okej, do të bëj këtë gjë, dhe në momentin e lançimit? Sa ko është dashur për ju dha? Atëherë, kjo si film ka, dhe më thënë, nga ideja, mund të kënë shku, nuk e di, ma shumë se 2 vjetë. Më shumë se 2 vjetë që të realizot. Paka shumë, të 2 vjetë. Të 2 vjetë. Sepse, vetëm pjesa nga Shqipëri, Malizi, dhe me thonë, realizimet janë ba vjetë në shtatorë. Dhe sot
jemi në tetor, pra në 7, pra ka një vit, një vit që, që është dashur vetëm post production, production le të themi. Kështu që a duke qenë se e di se si është post production, është e vështirë që të gjen ato efektet speciale, muzika duhur, sepse ato luajnë rolin kryesor për realizimin e filmit. Këto janë të gjitha pjesë në dorën e specialistave që mundohen me bëu më të mirën. Si e mendoni ju, momentin që ka dalë në të gjitha kinemat, ka dalë me datë 4 tetor. Po, 4 tetor si ishte në Tiranë premiera. Nga, nga shikuesit. Atëherë, kishte shumë interes, kishte shumë vëmendje dhe shikueshmëri. Dhe, me thënë drejtën, mendoj që vetë ngjarja ka qenë, sigurisht Shqipëria është e mbushur me ngjarje dramatike, edhe tragjike, kjo I ka të dyja në fakt, sepse në këtë ngjarje humbet edhe jetë, humben edhe jetë njerëzish. Edhe Shqipëria fatkeqësisht është e mbushur me kësi ngjarjesh që I përkasin periudhës komunizmit, regjimit komunist. Por mendoj që krahas kësaj vlere të pa diskutueshme që ka filmi, vëmendja është rritë shumë edhe për faktin se ky film është përzgjell për të përfaqësuar Shqipërinë në Oscar 2024 në kategorinë e filmave internacional. Kështu që janë bërë dy elemente bashkë edhe dhe shpresoj që shpresoj duke uruar, besoj që ne do dalim shumë shumë mirë në një vend ku e meritojmë. Të lumgoja. Po në Shkodër si u prit? Ishte pritshmëria aty ku duhej? Apo? Po, nga, nga ato feedback, po thëmi, të rastësishme që kam marrë, nuk është se jam marrë me këtë pjesë për njërë të qëllimshme, por në Shkodra, në Shkodër një femi gjithë, pa. Dhe e di që ka pas shumë interes edhe shumë shikueshmëri. Është shfaq për herë të parë me datën 5 tetor, dhe vazhdon çdo ditë në mesadion në orën 7:30 mazdite në Kinema Millennium. Dhe mendoj që ky është një film interesant dhe që prek të gjitha grup moshat, po themi, por I prek për arsye të ndryshme. Pra mund të shfaqin mund të krijoj interes në grup mosha të ndryshme për arsye të ndryshme. Për shembull, siç e thash, deri te brezi im, ose edhe pak më të ri se unë, të cilët e kanë përjetu, kanë mrit pra të kujtojnë atë kohën e regjimit komunist, kjo ngjarje është diçka që ato, për cilën ato kanë informacion, dhe tani po rishikojnë nga afër, dhe është ka një qasje të veçantë. Në lidhje me moshat më të reja, të cilat edhe po t'i flasim ne për regjimin komunist e tjerë, prapë nuk e kanë atë përjetimin, nuk arrin të përjetojnë edhe të provojnë emocionet njësoj si brezat më të rritun. Prapë edhe për ata ka një vlerë të pa mas, informative, edhe historike, kulturore e tjerë. Pra ne menoj që është një film shumë interesant për të njekë për arsyt në ryshme nga gjithë kush. Mendonë se do të kemi një film tjetër? Nuk e di, për momentin Arditi po punon për një film tjetër, për është film artistik, por sigurisht filmat dokumentar kanë një tjetër interes, kanë sjellin të tjera mesazhe, po themi. Cili është e ardhmja e filmit Aleksandër, sipas jush? Ku do ta shohim filmin Aleksandër? Po I herë të shi deri në Oscar shkoj. Mendoj që qysh tesh, më thon xha, ka ec mjaft mirë, të pas parasysh që është vetëm bebe. Edhe të pas parasysh që ka shumë filma të tjerë që janë shumë të mirë edhe ata, por që rasia, fati etj. Bën që të kenë rrugtime të ndryshme. Unë uroj filmit Aleksandër, edhe Aleksandrit personalisht me familjen, rrugë të marë edhe më të mirën. Ju urojmë të gjithë sa më shumë suksese, një rrugë të mbarë, faleminderit shumë që na keni sjell këto ndjesi kaq të bukura dhe na keni kthyer pas në kohë, na keni mësuar shumë gjëra të reja ne brezit tonë të ri.
Faleminderit shumë që ishit pjesë e Star Trend. Ndatë me ne disa momente nga filmi Aleksandër. Shpresoj të shihemi sërish me lajme edhe më të mira. Uroj. Uroj shumë edhe unë. Dhe faleminderit për bisedën e këndshme. Faleminderit ju dhe faleminderit të gjithë ju që po na shihni deri në këto momente. Ky emision mundësohet nga Hotel Golden Palace, Butik Anoe dhe Moda Greke.